zgjidhim tani këtë ushtrim. Baza një piramide me sipërfaqe të përgjithshme 1942 cm katrore është romb me perimetër 116 cm dhe një diagonale 42 cm. Gjini apotemën e piramides nëse lartësia e saj bie në pikprerjen e diagonaleve të bazës. Atëherë, është edhe piramida S, A, B, C, D. Kjo baza A, B, C, D është romb. Lartësia e piramides bie në pikprerjen e diagonaleve të rombit. Sipërfaqja e përgjithshme e kësaj piramide është 1942 cm katror. Perimetri i bazës, pra perimetri i këtij rombi, është 116 cm. Një diagonale, po e quajmë AC-ja, është 42 cm. Dhe është dhe SE-ja, që është apotema, pra është lartësia e hequr nga kulmi i piramides në njërën nga brinjët e bazës, pra lartësia për një nga këta tre kanqi, për shembull, tre kanqi së më ca. Ajo kërkohet të gjendet. Fillimisht, me që ABCD është romb dhe ne njohim perimetrin e tij, ne mund gjejmë brinjën. Atëherë, brinja e rombit, AB, pra AB baras me BC, baras me CD, baras me DA, baras 1/4 të perimetrit, dhe 116 bi 4, ose baras 29. 4 në 11 e 2 herë, metja 3 në 36 e 9 herë, 29 cm në doli brinja, ose abeja, ose bëceja, pra gjitha këto, janë nga 29 cm. Është edhe një, thamë, është një diagonale, aceja, është 22, me mundjim ocen. Dije që diagonale të rombit përgjysmojnë njëra tjetër, kështu që oceja është sa një dyta aces. Do me thënë 22 pjestim për 2, pra 21 cm. Atëre, në trekenqin O, B, C, njohim B, C, 29, njohim dhe O, C, 21. Mirë po një kosi dihe që diagonalet e rombit janë dhe pigule dërmjetyre. Atëre, me që janë pingule ndërmjet tyre, kjo këndi B ose është 90 gradë, pra është këndi drejtë. Dhe duke qenë këndi drejtë, ne mund të zbatojmë me teoremin e Pitagorës për të gjetur OB. Atëre, OB-ja në 4 orë, do tjetë 29 në 4 orë, minus 21 në 4 orë. Kjo të shi, ose duhe logaritur këto 29, 29, 21, 21, 25 brinja, ose mund të bëjmë dhe me atë formulën 29 minus 21, që shumë zonë 29 plus 21. Dhe baras, 29 minus 21 bëjmë 8, kjo bëjmë 50, baras 400. Pra obeja në katëror në doli 400. Vejtë obeja në dalë në vendin katëror e 400-ës. E dhe 20. Rejtë në katëror e 400-ës. Me që gjithë më gjithë, obeja në më gjithë bëdë. Atëre bëdëja është dy fishi obes. Sepse dhe kjo është diagonale, dhe thamë që diagonale të përgjishmoj njëra tjera. Atëre 2 e 20. Baras me 20. Pra gjetëm kështu dhe bëda. Pas i gjetëm bëda, në kemi gjetur dhe acen, mund të gjejmë si përfaqen e bazës. Pra, si përfaqen e rombit, një formullë për gjetin e si përfaqen e së rombit është gjysëm prodhimi i diagonaleve. Një fjallë si përfaqen e rombit, rombit, gjetëm dhe kështu,
është dy njëherë dy, dy për mi dy, nëse I shënojmë diagonale. Barës, dy një, njëra diagonale ishte 22, erë tjetëra doli 20, pra bëdeja, 20, mi dy. 20 me 2 që thjeshtohet e 20, kështu që kjo dhe 20 e 22. Në balas 2 2, 4, 2, 4, 8, e kjitë e 20. Pra si përfaqja e rombi, pra si përfaqja e bazës, me një kjarë, në doli 820 cm katror. Pas I gjetëm si përfaqjen e bazës, 820 cm katror, në mund gjemi si përfaqjen e ansore. Dhe për sipërfaqen ansore, me prëmë në këtë mënyrë, nga sipërfaqe e përgjithshme, hedhim sipërfaqen e bazës. Pra sipërfaqa ansore, është sipërfaqe e përgjithshme, minus sipërfaqen e bazës. Në rastin tonë, 1922, minus 820. Ta bëjmë këtë zbriti, 1922 minus 820. 2, 0, 1, 1. 1102. Pra si përfaqja ansore është 1102. Centimetrë katror. Në mund gjimë si përfaqe betëm të njerit nga këta tre këndqa. Me që se tre këndqat janë kongruente, atëre këto si përfaqe do t'i kënë të barabarta. Kështu që përgjithur si përfaqe në njerit, si përfaqe për shembë të tre këndqi BCS, Një e katër, taj si përfaqës ansore. Do me thënë, 1102 bi 4. Centimetrë katërore. Ta bëjmë këtë pjestim, 1102 pjestim për 4. 4 me 11 e 2, 2 e 4, 8, Betja 3, ulim 0, 4 me 30 e 7, 7 e 4 e 28, betja 2, ulim 2, 5 e 5 e 4, 20, betja 2 prap, shtojmë dhe 0, me më presje, edhe 275.5, se këtu prap bën 20, edhe betja 0. Atërje si përfaqe e këti tre keqe, në doli 275, 5 cm katror. Tani, si përfaqe e këti tre këndqit, si përfaqe e këti tre këndqit, së bëtë së, ose bëtë së së, gjithet edhe së e, herë bëtë së, për mi dy. Atere, së e, shumëzim bëtë së, për mi dy, barës 275, Presje 5. Dajme këto zësimin, se jenë e kemi shmuar me A, është apo temë, bëcen e kemi gjetur 29, përbi 2, barës me 275.5. Që këtu mund të gjejmë A, pra A një barës. 2 herë 275, edhe bëjmë këtë shumëzim, 2 herë 5, 10, 2 herë 5, 10, 11, 27, 14, edhe 1, 15, 2, 2, 4, 5, bi 29. Tani aja barës, 5510, 5510, bi 29. Bëjmë dhe këtë pjestim, 5510, pjestim 29. Një 55 e njërë, njërë 99, njërë 2, 2.
15 pa 9. Kaj bëhë 6. Kjo mbeti 2. Ikim, këshu 4 ikim 2, 2. Ullim të njëshin. Njështë të nëmë, pesi dhe pesë të vjetë e një. Edhe një këtu. Dhe kjo pres, këtu duhet dhe në presja dhe duhet e që kjo, pra e shka, që pesi dhe pesë të një. Fondi që i këtu, ku shumëzojmë këtu, ishte me presje kjo, këshu që shifra e fundit, do të largohet. Atere, edhe një, 551, 529, 29, ta, 55, 1, 1, 29, 29, metja 26, ullim njëshin. 29, ta me 260 njëshin. Ta provojmë njërë 8, 9, 9, 9, 9, 81. 8, ndërmën, 9, 2, 8, 9, edhe 8, 26. E fikës dhe shka kjo. Pra 19. Kështu që A-ja bëhet me 19 cm. Gjithëm kështu apotemën e kësaj piramide. Me qenë se të katër apotemat janë të njëjta, themi që apotema e piramides është e barabartë me 19 cm. Kaq, në lidhje me këtë ushtrim.